Pra jemi dhe akordua që të lasmi për kohën dhe shfrytëzimin e saj në Ramazan. Unë kam marrë një pjesë shkurt për këthimit të surës bekare të ajetit 184, ditë të caktuara. Pra, është ajet që fletë për agjërimin për Ramazanin. Po. Nësë është për këthimi i sakt në këtë rast. Po, ashtu është. Thotë Allah Gjela Ola, masi që urdhron dhe shpjegon i thret besimtarët në urdhrin e agjërimit të këti muaj i të bekuar, në vazhdim thot e jemë ma'dudat, janë ditë të caktuara, ditë të numruara, pra ditë të njohura, që shumë prej komentatorëve të Kuranit, kur flasin për këtë formë të shprejjes, thojnë për të treguar se pavarësisht ndoshta njeriu në fillim të Ramazanit i duket se ka kohë edhe tenton me marrë atë komoditetin e vetë edhe me marrë rahatin, si themi ne, me gjithatë janë ditë të caktuara të numrura që shkojnë shpejt. Dhe kjo është komenti që e bëjnë disa prej komentatorit të Koranit, se është një loj vrejtje dhe tërheqje e vrejtjes për besimtarët, që janë ditë të numruara, andaj mos i neglizhëni ato, po shfrytëzoni në maksimum. Apo i shfrytëzojmë këto ditë të caktuara ne? Ose apo dim me shfrytëzun fakt? Me të vërtet, ajo që farë njeriu njetën e ti të përdishme, tash nëse dikush pytet cila është ajo gjëja më e vlefshme, më e mirë që mund ta kemi në dispozicion, shumë njerëz do të thonin pasuria ose pozita apo gjërat të kësaj natyre, po e sakta për njeriu është që pasuria më e madhe, thesari më i madh që e ka në dispozicion është koha. E tash në anën tjetër, kur flitet për një kohë që është e jashtëzakonshme, kohë që ka benefite të shumta në vetvete, atëherë kjo e shton atë vlerën edhe më shumë se sa që e ka realisht në situata të rëndomta. Po çka është e interesante kur shpjegojnë këtë çështje, është një fjalë e urtë që vërtet është pasuria më e çmueshme, po në anën tjetër është pasuri që edhe nuk mundesh me rujt. Pasurinë në para ti mundesh me kap me fut në sef edhe me thonë e përdori mas një kohë. Amo te koha nuk mundesh me vën në sef edhe me thonë do ta përdori pas një kohë. Prandaj kjo është edhe esenca apo poenta e vlerës së kohës në vetvete. Tash edhe këto ditë të Ramazanit që kemi në dispozicion vërtet janë të vlefshme dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në rand të parë dhe Kurani famlar na tërheqin vërejtjen se janë ditë të që vinë me shumë benefite dhe avantaje për besimtarët, por fatkeqësisht ne në shumë situata, në shumë rrethana, e gjejmë veten që nuk jemi duke shfrytzu ashtu si duhet, me gjithë se kemi edhe aftësinë e asaj që t'i bëjmë vetit arsyetime. Pra arsye se, që si thëtë Allah i madrëshë në Kur'an në famlar, belil insanu ala nefsihi basira, walau alqa ma'adhira. Vërtet njëriju e shef veten ku është, edhe pse ka prirje për ta arsyetu veten. E ka këtë prirje, se e ke pa gjithmonë njerëzit kur i thu pse kjo kështu, më njerë ta gjenë arsyen, ta gjenë shkakun, pavarësisht edhe vetë e sheshin nuk është ashtu si duhet, po më njerë e gjenë një lloj arsye.